Çfarë mendimi keni për piramidën? Më mirë si çka qen apo si do të bëhet? Ai është një simbol i komunizmit. Nuk e di me çfarë motive që ndryshojnë. Nuk e kuptoj se me çfarë motive që ndryshojnë. Ti mendon se duhet ngeli? Ajo duhet prish nga rrani fare. Mos ekzistoj fare. Pra e pron ndryshimin. Po, jo ndryshimin, do i çfarë edhe themelit bëhet. Ja i duhet ka e parë. Mos ketë shenjë e komunistëve. Po janë kuptuar pak vonë apo janë? Shumë vonë. Shumë vonë se të dy palet, paka shumë, aty kanë atë originën. Si e majta, si e djata. Gati e majta dhe djata. Kote kanë këta e me majta dhe djata, se ato, se nësë majta dhe djata. Mendoj po të bëhen më mirë do jetë. Qet. Po çfarë do të thësh se ushje se mund piramidat tona kanë. Ne kemi marrë piramida ne kur vim përpara. Ne piramida, piramida e mirë është e shkatërrojnë vandalët. Jem vandalët që është shkatërrojnë përsëri ata se deli parti tjetër që veri tjetër dhe shkatërrojnë do bëjnë tjetër. Jo, urna? Po. Si? Jo, do shkatërrojnë. Ta për më mirë, pra. Flasin gjermanisht për ne që janë gjermanita. Piramidat s'kam të bëhë asë iherë. Asë, kur nuk e bëni 8 vetë, kur të bëhë, të ashtë që po ikën? Që ndërtim, ndërtimin sa e ka bëhë dhe kjo të ndajtë, e kam fillu ndërtimin pas, se kjo fare nuk ka... Po aty ka lëmë, ve reklama dhe atë punë ka. Masë bëhet më mirë, e reja gjithmonë, e reja së ka gjithë keqë, më mirë të bëhet e re. Pra e në profeshe të piramidës? Edhe të pyshës ka në një bëtë, ma e mirë do bëhet. Po bë me mirë të prishet, po bë më keq, mos të prishet. Më mirë si shkatron. Sepse jo të trashkon një ditë shkat ka lurën, edhe është një simbol me një është, po të reja rrugulloj kur dushti, të vjetat kanë një qikë. Kanë vlerë? Pa jo gjithë si kotë për jatë? Jo, kotë shkatë jo me jo, po kotë e ka lëndo. A se kam pa për jekë nëse si do bëhë, e të si do bëhë? Po, jeshtë më prishet për ma mirë, ajo që është e vjetër kulturore, është ma mirë, nuk është ma mirë. Shumë ndojë, në. Ajo që e bukur, po ajo ka, po të si duhet ndryshuar, në regullë. Jemi pro? Pro jam. Pro jemi të ndryshoj, të zbukuroj, të ashtu si që janë dërë të gjitha gjëra. Pyrën të tani të prishë, të bëjt ndërtes e re, të më thënë, është ndërtuar në kone në veri, tani duan të shumë, të bëjt diçka... Shumë mirë e bëjt. Shumë mirë. Pra je pro prishës? Po, shumë mirë e bëjt. Kja e regulloj. Po të kështë e qëndrua ashtu si që ishte, mirë ishte, tirimisht. Po tani të kuptoj do bëjt dhe mirë. Edhe rinja do knaqët. Miru pash. Si shdo bëjt, më diskutojt. Po pëse? Një ku kohë e asaja, që një që shumë. Që në vëllozu kalamajt ishte bërë. Sa e një po në dëshimit? Pa tjetër. Nuk e dhe. Si ka qënë se maj menë shumë, se ne... Po, aty e ke si ka qënë piramida. Êshtë bërë që në konë në verit. E dinë. Se si do bëhet, nuk e dinë. Do bëhet shumë high-tech, 3D, do më thënë do... për të rinë, për flozër, për... Po sa të vlerësimi t'japim ne, o? Nuk e dim që atë themi, se si do bëhet... Do të vitë e ishë po të ndryshoj, që e simbolit komunizmet? A, se do të ndryshoj, se komunizmet duam dhe. Jo, këtë, nuk në dhe duam më mirë. Nuk dim prej këtë pa të flasin, po së ditë e që do thua? Nuk dim që... Si keni pa lajme? Jo, ja, nuk i dhe që në mësine në atë. Nuk e dim pa ka shumë. Më mirë se që do bëhet, nga lirë gjithmonë gjerat mirë atë në bukra. Jeni pro ndryshimin? Pro ndryshimit, pro ndryshimit. Në regu. Gjithmonë e reja, triumfon nga vjetra. Je pro ndryshimit? Po, pa tjetër. Dhe të simboli komunizmë, triumfon e ndërë? Pa tjetër. Nuk do t'i keqë? Farë, të bëjnë të rejtë, të bëjnë të dujë rinia, të shumë me projektin që panë televizion në përqevë, pa mërësi se ne dëshkëm me pi i kafe atje, pa ju keni dëfrimet e tjera dhe keni shumë gjuna.
Më mirë se çdo bëhet, se ajo, ajo, shiko, ajo në, në, më përpara ka qenë shumë mirë piramida, në kohën e monizmit. Pasa erdi demokracia normal, atje venin, hipnin, e bënin, e, u bë, dhe me thënë shumë keqë. Sepse piramida jo se ishte, jo se undërtua për diktatorin, po ajo ishte një vepra arti, është një vepra arti, është aman piramidë. Po, po. E, dhe kështu që tani besoj se do bëhet më mirë. Inshallah, në qofë se bëhet, se premtime e meren shumë, po, inshallah. Se kam parë që të mund të them. Nuk e di projektin që të them të më pëlqej, apo mund të më pëlqej. Je projekt që sa saj, duke qënë se është një monument i komunizmit. Se di, zdi shtë them, nuk e di shtë them, nuk e di. Qofë se o tjetra do ketë diçka më të bukur, diçka tjetër, e kupton, po. Duke mos e ditur projektin, nuk mund t'jap një përgjigje.